Favorable President Saad Bali, Scotty Monroe is Olivia Nekunusa. Kiefer Nissen. Joshua Chidoo E. Karasdori, Chedasi. Adet Chabogo. Eliar. Adet Chabogo. Erdet Chabogo, Amir Babayevdin. Idaf. Anna. Kuzey. Kuzey. Martin Eloy. Ize Vitrevi, Nimil Chidasen. Tukeni Vindor. Permet Su. Permet. Permet Su. Permet Su. Su. Oh. Permet Su, Baguas. Iran. Ariscal Valine. Ruler Bogu Teshego. Ki Palat Trekat. Palat Trekat, Kulaburu, Teshego. Apartamente. Chakadi Espi. Chakadi, Mitsoye, Trek, Kukure, Trek, Ruba. Chakadi Espi. Trek, Mertek, Nisoye, Meru. Aspalat Abu Espi, Permate. Aspalat Trekat. Chikadi Espi. Kostat Pacho. Katpar. Arsili Uye. Edichari. Imatuar Bajar. Bajar. Shtetsi. Shitar. Kecheni Tenuar, Tjera. Asnia. Kezin Avokat Prokocevje. Po, kam gjetur atë Avokat Marlo. Avokat Jurek Vashpreshtë, Zot. Mëtore Klaran, Gjikarët, dhe nëzektuaj Avokat Kryshisht, Magalist Avokat e Todovës, Avokatist Tjera, Avokatit, Majlen. Po, indërruar, Avokati Marilien Meta. Me nëmë licenze në nëmë dhe në kantër, 23, 22, 16, 19, 19, dhe bëmës Avokatist Tjera. Markër si për në brodhe për indërruar. Qërë gjithonë, në tërë gjithonë, në nëmë registrar e Lazar Salaru, sekretar e të një gjithinë. Kërëvoj, ka nështë në tërë gjithonë? Jemi dhe akord, oke. Jemi dhe akord, i përë. Kërkesa për prajnë kërëvoj? Po. Isha një kërkes në lidhë me publicitetit e sansës, gjithësore. Ate e duke qënë se publicitetit i kësaj sansës gjithësore, me ndoj se dëmton interesat e jetimit, po edhe moralit, shëqëroj dhe për gjukatës, që bazuar në një një të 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 poi, nërruar, jam e një dakord, në të të politikë të një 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 kanë e poj, të më dojë të në shqipë. Edhja dhe stuaj, dhe bërë? E bërë. Kërë një kata, dhe të një kështë në bëse të përë nga dukore, dhe ma atë të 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 Kërë parë nëmruar njëri të kërë bashkërinë, më të mërë dhjes në është parë në dhjenë. Ka e një përë? E më këmë. Pasi të shohet që ka varë konatë në tishtë dhe se në Greta Qapogu, në talë në nëni parë 2020. E përruar dhe kësë menarë dhe zëgjëmërisë të sajë, në cila është vërgënaj e rëndë, si dhe zëgjëmërisë të personit të dyshuar, shtetës në kërdet qarohë, gjykata vërëson se kërkesa kërgorisë për të caktuar masë në arrestë në burë në një shtetës, është të bazuar prova eqë, e gjithë në rezidu i nërgimit dhe shmangës në vetimin dhe gjykimi i një shtetës, për shkaka dhe zëgjëmërisë së lartë mërës së dhevës penale dhe dënimin që ka që në dispozitë e kace, gjithashtu për të penguar e minin e provave,
marit e tim e gjithim të kësaj qërde. Mazë gjithë e për stagjët për të shtetës, është ajo arrezë në burë, për shumë e gjithën të vetë për një është marit. Gjithashtu, për e të për e policijë gjithësore bërë për arrestimet i shtetës, datit e pare 2020, gjithatë e rezonës atojnë bërë konform ligjit, dhe anë gjithatë si pjo të rezonës, përmëndisht gjithatë dhe ndosit. Kërstimin e vijën, parisë për gratës, kërën e policijë isore në datë e pari 2020, ora 15.10, dhe shtetës RZ, diktatë që apokë, i dëshurë për e rrës penale të rrasi për shkak të madhajnë familare, pare shkuar nga nëni 79C, kodit penale. Së aktivin të daj shtetës i RZ, diktatë që apokë, si marë sigurinë, të darës në burë, pare shkuar nëni 238, kodit për rrës penale, i dëshurë për e rrës penale të pare shkuar nëni të vajzës për shkak të mandajnë familjarë, për shumë anejnë që ta në të regodë dinamë. Regodë përvërje vëllit i sërë Tiranë, se dhe policie e gjithësora vëllit i sërë Tiranë, për egzimitin e këtë vendimi. Këtë vendimi, dhe të nëgjim me të 5 ditë, për këtë vëllit e shpallë dhe të kandatë e Tiranë. U shpallë sëtë, e datë, 2 mëjtë i parë, 2020,